Lorën e kuvendit, pasi ka shkelur të gjitha rregullat e hetimit. Të gjithë hetuesit e hetuesisë së përgjithshme të asaj kohe duhet të jenë të flenë të qetë, të jenë kënaqur sepse metodologjia e tyre që gjendej fajtori dhe pastaj gjendeshin provat jeton dhe është gjallë. Jeton edhe është gjallë. Të nderuar koleg, për 4 muaj ky komision me një plan hetimor të miratuar në unanimitet ka hetuar në mënyrë të kryqëzuar prova shkresore, dëshmitar dhe një sër ligjesh dhe aktesh në fuqi për të dalë në këto konkluzione, të cilat unë do t'i lexoj shkurtimisht. Patjetër që ka një ngjarje të veçuar për të cilën është duke hetuar prokuroria, që gjatë komisionit u hetua dhe ajo, por komisioni ka hetuar veprimtarinë një vjeçare të gjitha institucioneve që janë të ngarkuara me ligj për të mbrojtjen e sistemit TIMS. Dhe jo një ngjarje të veçuar, një vit të tërë. Sot që flasim, sistemi TIMS është funksional, është tërësisht i mbrojtur nga kompetencat profesionale të policisë së shtetit. Tani që flasim ne, në pikat kufitare të Shqipërisë, hynë dhe dalin qytetarë të cilët kontrollohen ashtu siç e kërkon ligji. Tani që flasim, ky sistem është tërësisht në punë. Ajo çfarë dëgjuat, të dashur koleg, nuk përputhet me raportin hetimor. Nuk përputhet me raportin e komisionit, nuk përputhet me provat, janë thënie të veçuara të një dëshmitari, të cilat përpiqet të arnojnë sa pantallona politike të parafolsit. Tani, për ta mbuluar, se është pak zbuluar. Tani, në përfundim të 4 muajve hetim të thelluar, ku thash edhe njerë, u kryqëzuan prova shkresore, dëshmitar, komisionit hetimor të kuvendit Shqipërisë, i rezulton. Sepse nevojitet domosdoshmëria e një rishikimi të kuadrit ligjor që kemi në fuqi. Janë 3 ligje që duhen harmonizuar urgjentisht. Sot ne do të miratojmë ligjin për policinë e shtetit, i cili je policisë shtetit kompetencën për të kontrolluar hyrjet dhe daljet në kufirin e Shqipërisë dhe për të përpunuar ato të dhëna në këtë funksion që ka. Ky është ligji bazë që jep kompetencën policisë shtetit. Ndërkohë që ligji i posaçëm që rregullon kontrollin kufitar është një ligj i vitit 2016, i cili nuk ka asnjë parashikim për sistemin TIMS. Dhe ndaj duhet urgjentisht të përgatitet paketa ligjore. Dhe ne kemi vendosur një afat për 6 muajsh. Patjetër që mundet ta rishikojmë atë një nga rekomandimet që ta bëjmë një grup pune të përbashkët, të dyja komisionet, por natyrisht që komisioni i përhershëm është aty për ta rishikuar atë gjë. Dhe ligji i tretë është ligji 2001-shit për kontrollin e qendrës së përpunimit të dhënave, se siç mund ta imagjinoni, një ligj që ka 23 vjet në fuqi, absolutisht që ka nevojë të rishikohet, ku të fuqizohet qendra me të gjitha rolet, me të gjitha kompetencat, me të gjithë teknologjinë e duhur, me të gjitha standardet ISO e kështu me radhë. Gjetja e dytë. Përgjatë hetimin e komisionin hetimor parlamentar për sistemin TIMS, pas hetimit të plot dhe të kryqëzuar të gjitha provave të administruara, rezultuan qartazi problematika në zbatimin e akteve ligjore dhe nënligjore nga strukturat përkatëse. Nevojitet të kryet rishikimi tërësor i veprimtarisë operative të gjitha strukturave të policisë me sistemin TIMS në kuadër të konstatimeve të këtij raporti
të cilat duhet të adresohen sa më parë, e theksoj, sa më parë, në formën e legjislacionit, i cili do t'i nështrohet shqyrtimit në këtë parlament, zoti ministër. Aktet nënligjore në fuqi për sistemin TIMS duhen rishikuar tërsisht, zoti ministër, për mbrojtjen e të dhënave për sistemin TIMS, ku të përfshihen në të gjitha nivelet kontrollet. Duhet të përfshihen kontrollet, si dhe të miratohen rregulla ku rregullohen kompetencat dhe llogaridhëniet në çdo nivel, zoti ministër. Ky hetim konfirmoi problematikën me sistemin TIMS në disa drejtime, të cilat, jo të gjitha, lidheshin me procedurën e ndjekur në kontrollet kufitare. Këto problematika kërkojnë, siç thash, ndryshimet përkatëse në ligjet që i përmenda, por certifikimin dhe akreditimin e sistemit dhe të programeve kompjuterike që e mirëmbajnë sistemin. Gjithashtu rekomandojnë ndërtimin e një strategjie të shkruar operacionale, teknike, në përputhje me konceptin e menaxhimit integruar të kufirit midis autoriteteve përgjegjëse. Ligji për kufirin e ka të qartë që menaxhimi duhet jetë integruar. Për këtë arsye na duhet që të ndërhyjmë një strategji. Është thelbësore që çdo organ i varësisë së ministrisë përgjegjëse për rendin dhe sigurinë publike, përgjegjës për kontrollet kufitare dhe sistemin TIMS, të nënshtrohet llogaridhënies së detajuar dhe masave mbrojtëse për mbrojtjen e dhënave në mënyrë periodike. Të gjitha aktivitetet e përbashkëta të kontrollit kufitar përfshirë edhe testimet dhe certifikimet e sistemeve TIMS të zbatuar në Shqipëri duhet të nënshtrohen mbrojtjes efektive të dhënave. Ne rekomandojmë që përcjellja e ndryshimeve ligjore të bëhet brenda 6 muajve. Po, patjetër që u konfirmuan sulmet kibernetike ndaj Shqipërisë. Dhe kjo ishte u konfirmua nga disa dëshmi, nga disa institucione, krer institucionesh. Dhe të ngatrosh ato të dhëna që kanë dalë për shkak të hakerimit të sulmit iranian mbi Shqipërinë, për cilën ne kemi ndërprerë dhe marrëdhëniet, me një incident të veçuar i cili është në hetim, dhe të nxitosh dhe të flasësh dhe të shpallësh pajtor, tregon fare qartë që detyra jon e ligjvënësit nuk është bërë nga çdo antar i komisionit hetimor. Kështu që në mbyllje do t'ju ftoja që kolegë të nderuar atë raport që ka miratuar komisioni hetimor për shqyrtimin e veprimtarisë institucioneve për mbrojtjen e sistemit TIMS ta votojmë të gjithë ashtu siç bëm me planin hetimor që na solli deri këtu me një punë rigoroze dhe diligjente. Faleminderit. Faleminderit. Po, 2 minuta replikë.